I edhe i lidhur, i shkove asaj në suite. Meritoni akuzon, Graciano i kthehet ashpër, të kesh turp që kthen situatat në këtë mënyrë. Një debat i ashpër me akuza ndodhi këtë pasdite mes Gracianos dhe Meritonit. Ky i fundit akuzoi Graciano për shëndrimin e tij në suite, mbrëmjen e kaluar me Heidin. I edhe i lidhur, i tha artisti, ndërsa balerini e konsideroi të turpshëm këtë koment. Ju njohemi një pjesë nga biseda. Meritoni, Graciano, edhe te diti keti. Graciano, iko Meriton se ne shpife, kush dreqin e ti që të vendosësht ditët tona. Meritoni, shio edhe këtë te ditë shpirti im. E ka komentuar këtë situatë mironi. Dërsa Graciano i shprehur se duhet të hiki, sepse duhet që të mos meret në këtë situata dhe ka përdorur disa epitete. Meritoni dhe Graciano kanë patur një situatë të cilën kanë komentuar së bashku duke e vënë në dyshim burrërinë e tyre, duke akuzuar për lidhjet e tyre, apo dhe duke shokuar midis deklaratave, midis partnerëve. Dihet se më herët ka qenë e njëjta situatë në verandë kur kanë diskutuar dhe kanë patur një koment të ngjashëm, ndërkohë që shtojnë që nuk duhet komentohet Ilnisa ndaj Meritonit nga Graciano, përndryshe do të komentojë Argjirën, sikurse është bërë editur dhe nëpërmjet videove të tjera në Publialp për kronikat e showbizit. Dresa kësaj here, kjo përplasje e ka avancuar dhe më shumë humnerën midis këtyre dy banorëve.